duam dhe duhet të ndërtojmë Shqipërinë Europiane këtu. Dhe ato kushte janë të gjitha të lidhura me punë të cilat si u than, si su than, do të bëhen. Pa tjetër. Pa tjetër do të bëhen. Nuk diskutohet. Sa ko ka që e them, dhe ja u them gjitha tyre që thonë, qa është këmë tingu, pushim nga puna, po këta kanë vënë pasurin maramënëse. Dhe ju kanë thënë, jo, vetingu nuk është pushim nga puna. Vetingu është pastrimi sistemit, krijimi një sistemi ku gjykatës dhe prokurorët janë të verifikuar si të pastër, dhe pastaj ai sistem ju kanë thënë që ditën e parë, do t'i thrasi këta tjerët. Do t'i vi rrada këtë tjerët, dhe hajtë një këtu, po. Këto vilat, e këto kontor, e këto faturat e bigjozit Monte Carlo, me qëfar i bërë e zëtërove? Të komisioni vetimut, mjafton të mos i justifikosh dot, dhe deri jashtë dhe të mbarojë punë komisioni vetimut. Po, tani ata janë qytetarë lirë. Janë qytetarë lirë. Dhe shikoj që ka tjerë, si një prokuror në Durrës, i cili është sot prokuror dhe punon për organizatat kriminale dhe ju bën shantash në punë të shtetit. Në punë të shtetit. Arestoni, thot. Mësoj që nuk areston kryeministri, nuk areston qeveria, areston drejtësia dhe procesi i ndërtimit të një drejtësie që areston, është ky që po bëjmë. Sepse nuk më padhët kryeministër para 30 vjetësh. Më keni në pak vjetë. Që që qa nuk është bërë para 30 vjetë, mos më kërkoni mua. Se po të më kishit mua që para 30 vjetësh do flisim ndryshe sot. Pa tjetër, nuk diskutohet. Dhe do flasim ndryshe, do flasim ndryshe në basë njësa vjetër, kur të shikoni që këto që përë u themë, do t'jenë fakt.